Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, jemi rikthyer të dashur miq të Vision Plus me këngë moj, me spektaklin kaq të dashur për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Është i vetmi spektakël muzikor në të gjitha televizionet që sjell në shtëpitë tuaja gëzim, hare, atmosferë, por mbi të gjitha sjell këngën bio shqiptare. Ne kaluam një sezon fantastik duke bërë një udhtim muzikor në treva të ndryshme me një kast të jashtëzakonshëm artistësh dhe natyrisht me një formacion orkestral si yni drejtuar nga Altin Llakaj, Duart Trokitje për orkestrën tonë të mrekullueshme. Që sonte ne do të rifillojmë këtë rrugëtim dhe me bindje e them që do të jetë po aq interesant sa i vitit kaluar dhe më i bukur, pse jo patjetër. Është një natë e veçantë kjo e sotmja, për sa i përket spektaklit është një natë dedikuar një ikone të muzikës. Një emri që ka bërë histori në këngës shqiptare, por përpara se t'ju bëj të ditur se për kë bëhet fjalë, dua të ftoj artistët e kësaj mbrëmjeje dhe do ta filloja me një nga emrat më të fortë muzikës shqiptare, me shumë Duart Trokitje, Irma Libohova. Vazhdojmë me Orgesa Zaimi. Era Rusi. Eranda Libohova. Erik Loshi. Marcela Çibukaj. Manjola Nalbani. Dhe i fundit një tjetër legend me shumë Duart Trokitje, Aleksandër Gjoka. Gjithve, do të kemi një tjetër rrugëtim të bukur dhe të gjatë së bashku. Të tetë këta artist ka një mision shumë të rëndësishëm sonte, të sjellin tek ne këtu në studio dhe tek publiku që na ndjek nga shtëpit repertorin e mitit të këngës shqiptare. Vaçe Zela. Për Vaçen janë bërë shumë homazhe, është nderuar, do të nderohet përjetësisht, por edhe ne këtu në këngë moj nuk mund ta anashkalonim repertorin e saj. Repertori i Vaçes është aq i gjerë, është i pafund, por në hapësirën e dedikuar televizioneve që kemi ne, do të përpiqemi të sjellim disa prej sukseseve të saj, por edhe disa këngë të rralla të saj. Kemi kështu 8 artist që po ta shihni me kujdes janë vendosur 4 në njërin krah dhe 4 në anën tjetër. Kemi krijuar kështu 2 skuadra dhe me që kemi këtë skenë vendosje, pse të mos improvizojmë një lloj quizi apo konkursi përmes të cilit të sjellim informacione, kuriozitete dhe momente të spikatura të karrierës së Vaçe Zelës. Atëherë, skuadra e parë është Irma Libohova, Manjola Nalbani, Erik Loshi, Era Rusi. Ju jeni 4 pjesëtarët e skuadrës së parë. Tani vazhdojmë me skuadrën e dytë, Eranda Libohova, Orgesa Zaimi, Marcela Çibukaj dhe Aleksandër Gjoka. Mirë, fillojmë me spektaklin atëherë. Jeni gati? Dua të ftoj Irmën, e cila më shumë se kushdo nga ju mund të ketë kujtime, informacione lidhur me Vaçen. Eja Irma. Irma në fakt e ka njohur Vaçen në festivalet e këngës, çfarë mund na tregosh diçka lidhur me këtë? Me eksperiencën tënde me Vaçen. Në lidhje me festivalet, domethënë nuk e kam ndjekur vetëm kur kemi rrugëtuar bashk, e kam ndjekur edhe më përpara, që nga festivali kur ka kënduar 9-ti, 10-ti, 11-ti, gjithë me radhë, dhe të gjitha këngët që ka kënduar Vaça, zbesoj që kishte ndonjërin që nuk e dija.
Mm-hmm. I mësoja edhe pse isha 8 vjeç. Më dukesh e mua sikur zëri im më ngjante me zërin e saj. Ishte një percepcion imi dhe më duket edhe njerëzit që thonë që i ngjan, ndoshta s'kam bërë gabim, thjesht në ngjyra e zërit, absolutisht asgjë. Me gjithë informacionin që ke për Vaçën kam përshtypjen që të gjitha kuicat do i fitor sonte. Parashikoj një fitore të skuadrës së parë. Shohim. Impresioni i kontaktit parë me Vaçën, cili ka qenë? Impresioni i par ka qenë një këngë për mësuesin Hero Mosgabosha. Dhe kujtimi më i bukur që kam me Vaçën është kur unë kisha filluar punë ansambël. Do të këndoja një këngë të Krajkës që ishte një kompozim i Krajkës dhe më thret Vaça në shtëpi. Hera parë. Po, hera parë i kam shkuar në shtëpi. Më ka bërë përshtypje krejtësisht një Vaçë e çlirt, jo ajo figura që ishte mësuar të shohësh nga s'ka artist që nuk e kishte mit, e kupton, edhe që në thonjza e çmitizoi më njëherë atë atë Vaçën, edhe më kujtohet se tani edhe më tha, dëgjoj më tha, unë me të thënë drejtën, unë nuk është se nuk i këndoj këngët popullore. Më pëlqejnë shumë, tha, por nuk e di pse më rri zëri më shumë tek këto këngët e muzikës lehtë. Kështu që këto këngët e Shqipërisë mesme, jo se nuk i pëlqej, sepse unë do këndoja një këngë pikërisht të Shqipërisë mesme, jo se nuk i pëlqej, por mua nuk më rrin këto këngë. Edhe kjo ka qenë domethënë. Me një fjali të shkurtër, ai sa ta vendosh ti, si do e përkufizoje Vaçën? Si do e përkufizoja? Artiste dhe mençur. Çfarë këngë do këndojmë sot? Unë do të këndoj dy këngë që janë, njëra është për nënat shqiptare, dhe kënga tjetër është një kompozim i Tish Dajis. I e para që çel sezonin e dytë këngëmoj, kështu që skena është e gjitha për ty. Faleminderit, inshallah jam e mbar. Patjetër. Filluar
firma që mori Duart rokitjet e merituara e para që çeli sezonin e dytë të natës së parë të Këngëboj. Faleminderit Irma. Mund t'ulesh. Jemi gati të vazhdojmë me quizin të dashur artist? Jemi gati. Më shumë gati se kur. Pyetja e parë shkon për skuadrën e parë. E mbani mend kush ishte skuadra e parë? Ajo, okay. Vaçja Zela ka fituar shumë çmime të para. Në çmimet e para që ka kënduar Vaçja, ka kënduar më shumë këngë të Avni Mulës, Limos Dizdarit apo Kujtim Laros. Limos Dizdari. Bravo. Vaçja ka kënduar disa këngë, kjo është pyetje për skuadrën e dytë. Disa këngë me tituj profesionesh, cila nga këngët e mëposhtme nuk është kënduar nga Vaçja Zela. Mësuesit Hero, Këngë për aviatorin apo Dasma e traktoristit? Dasma traktoristit. Ua, bravo. Këtë e di se kam kënduar vetë dhe nuk e ka kënduar. Po pas keni qenë? E ka kënduar Violeta Zefi. Vazhdoj me pyetjen e dytë për skuadrën e parë. Vaçja Zela ka fituar për herë të parë çmimin e parë në Festival 3, në Fest 2, në Fest 3 apo në Fest 5? Përgjigja e saktë është? Po themi 5-ën. 5-ën. 62-shin? Po e vërtetësh. Pyetja e dytë për skuadrën e dytë. Vaçja Zela ka lindur ditën që u pushtua Shqipëria nga Italia me 7 prill 1939, lindi në ditën që u themelua PKSH 8 nëntor 1941, apo ditën që lindi Leka Zogu 5 prill 1939. Përgjigja e sakt është? Iranda. Jo, e di sepse më ka bërë përshtypje, do me thënë data, është 7 prill 39. Po, ditën që u pushtua Shqipëria nga Italia. Bravo, Iranda. Pyetja e tretë për skuadrën e parë. Vaçja Zela ka kënduar disa këngë kolonash zanore. Cila nga kolonat e mëposhtme nuk është kënduar nga Vaçja Zela? Fillimi vështirë, Në shtëpinë tonë, Mësojnë Torja. Unë besoj që duhet të jetë Mësojnë Torja. Që se ka kënduar. Është e vërtet. Mirë. Janë disa këngë me tituj Lulesh që ka kënduar Vaçja Zela. Cila nga alternativat e mëposhtme është e saktë? Çelu si mimoza, Me lule të bukura, Një zambak i bardhë në gurë, apo Kur çelin bozhuret? Edhe Lul Kuqa, më falni. Me lule të bukura. Alternativa e saktë është Me lule të bukura? Jo. Çelu si mimoza? Jo. Kur çelin bozhuret. Pyetja kush ishte? Nuk e ka kënduar. Po. Kur çelin bozhuret. Kur çelin bozhuret. Okej, okay, përgjigja e saktë për pyetjen e tretë për skuadrën e dytë. Mirë, eci me spektaklin ton dhe me këngët e bukura që kanë mbetur në memorien e publikut nga zëri i jashtëzakonshëm i Vaçja Zelës. Nuk e fshehim dashurinë ose siç njihet ndryshe dhe ndrisni ju Lamba Neoni, është një këngë e Kristo Kotës që gjithashtu ka qenë dirigjent në festival, ndërsa vargjet janë shkruar nga Luish Gurakuqi, i cili njihet edhe si prezantues i festivalit të parë së bashku me Margarita Xhepën. Nuk e fshehim dashurinë e sjell sonte Marcela Çibukaj.
sa të kohemi të dy. Nota muzikali Marcela, pyetje sinqert nga ana ime, i zgjedh vetëm materialet me përmbajtje muzikale apo? Më duket se ma kanë kuptuar stilin, okay. edhe këngëmoj. Ka dhuruar produksionin. Po, okay. Është vërtet dhe i falenderoj, sepse është me vërtet privilegj. Si ndihesh rikthyer sërish? Na kishte marr malli në fakt. Na duhet, është skenë plot jetë, plot këngë të bukura me repertore të tilla që kanë peshë, kanë përgjegjësi. Me emrat e legjendës muzikës shqiptare, shoqëruar nga kolegë të cilët kanë vetëm shumë për të mësuar, kështu që jam shumë e lumtur. Edhe ne jemi shumë të lumtur që e kemi sërish. Shumë faleminderit, tani mund të vij. Tani mund të hysh. Mirë, do të vazhdojmë me një tjetër këngë të fondit të art muzikës shqiptare, Valsi i Lumturisë, është një këngë e festivalit të 4 të këngës në radio, kompozuar nga Avni Mula me vargje nga Luigi Gurakuqi. Kënga ka fituar çmim të tretë në festival dhe ka patur dy versione të kënduara. Nga vetë autori Avni Mula dhe Vaçezela, sonte do të interpretoj Orgesa Zaimi. me të bardha veshuro. Valsin ton
sa solli valsin e lumturisë. Ha, shumë emocion Klea me të vërtetë. Është një këngë që besoj është një këngë që nuk do vdes sikur, një nga më të bukurat e muzikës shqiptare. Faleminderit shumë orkestrës për emocionin që më dha. Edhe Manjolës për suportin final. Manjolës edhe Irmës. Orgesa po ndonjë kujtim me Vaçën ke? Në fakt kam një kujtim që e ruaj dhe do ta ruaj gjithmonë, sepse kam patur mundësinë që ta takoj në vitin 2011, kam qenë në Bazel, në Zvicër, në shtëpinë e saj, edhe pata mundësinë që të plotësoja një dëshirën time, që t'i jepja Vaçë Zelës një tufë me lule dhe e realizova, e takova dhe me të vërtetë është një nga kujtimet më të bukura që kam. Besoj se si unë, si brezi artistëve në moshë me mua ose edhe më vonë, do të kenë çfarë të mësojnë nga Vaçë Zela, është një shkollë vërtet për gjithë ata që duan të këndojnë bukur. Edhe shqip. Edhe për ty kujtim shumë i bukur, patjetër. E përcjellim nga skena me shumë dardhë rrit Orgesën. Faleminderit Orgesa. Përpara se të kalojmë në një hapësir falënderimesh dhe publicitare, unë doja të përcjellja tek ju një falënderim të veçantë për kompaninë Hako, një nga sponsorët gjeneral të KNGMOI, të cilët me besnikrinë e tyre dhe simpatinë ndaj muzikës së bukur nuk mungojnë edhe në këtë sezon të spektaklit ton. Falenderojmë Hako, me Hako çdo tryezë e shtruar në çdo kohë të ditës shijohet më shumë. Me një larmishmëri produkte si kremviçe tymosur, hot dog, super salçiçe dhe shumë produkte të tjera se cili pjesëtar i familjes gjen veten. Faleminderit Hako, ndjekim publicitet. Rikthehemi të dashur miq të Vision Plus dhe të spektaklit KNGMOI këtu në studio me miq artist në një natë dedikuar Vaçë Zelës. Për Vaçën është thënë shumë, konsideratat e superlativat nuk kanë munguar, po nata e spektaklit ton është një mbrëmje tribut. Emrat të famshëm të muzikës shqiptare e thon fjalën e tyre përmes këngëve të Vaçës, të cilat në versione të reja. Mirpresim me shumë dardhëritje këtu në skenë me mua Aleksander Gjoka. Eja Sander. Sander, kur ti e ngjitur në skenë, në fakt, Vaçja ishte shkëputur nga jeta koncertale. Eja, këte, nga e majta ime. Çfarë mund na kujtosh nga jo kohë? Unë faktikisht Vaçën e njoh thjesht vizualisht, domthonë, sepse në atë kohë kur ka kënduar ajo, unë nuk kam marr pjesë në atë kohë në festivale. Kontakti i parë që kam pas me Vaçën ka qenë një mbrëmje e zhvilluar në vitin 93, në atë kohë sa kisha fituar shpinën e parë bashkë me Manjorën Albanin, që kemi këtu. Dhe kontakti dytë ka qenë një juri kur kam qenë në festivalin kombëtar. Domthonë për mua është një këngëtare e paarritshme, për mua është një mina e Shqipërisë domthonë. Sonte sjell një këngë që ndoshta nuk ka famën e hiteve të tjera të Vaçës, po tingull e këmbë të sjellësh pikërisht të këngë. Më pëlqen sepse ka element bluesi. Atë që kam qefë unë, domthonë, dhe pak hard rock, domthonë. Prandaj, domthonë. Një këngë me muzikë nga Limos Dizdari dhe me vargje nga Beti Muço, në çdo zemër mbjell gëzim. Po, Sander Gjoka. Po. Thank you.
gjithmonë. Ma e bukur bëhet për herën kënga jon. Lart për lart të ngrem njeri në këngë jetëson. Lule qelura i mete në shdo si në ku. Lart për lart të ngrem njeri në këngë jetëson. Kënge pa funda e këndojmë. Forca në shonë, në shonë i minë dhe në zbukuron. Na mes të njerëz dhe dashurinë. Kënge pa funda e këndojmë. Forca në shonë, në shonë i minë dhe në zbukuron. Si shkoj? Shumë mirë. Nuk nashë? Po, oh, pa tjetër atë. Pyth dhe kolegët e mirë dhe më. Si, shkoj. U knaqët. Pa tjetër. Falim deri shumë, Sandër. Ndërkohë që Sandri kthehet në skuadrën e ti, ne përgatitemi për raundin e dytë të kuicit. Filloj me skuadrën e parë. Pyetja është kjo. Vaçezela ka fituar 8 çmime të para, 10 çmime të para, apo 12 çmime të para? Skuadra e parë. Unë mendoj 8. Unë me ndoj 8, 12. Përgjigja është sakt. Fituar gjithmonë. 8 çmimet para. Do t'ju sjell në kujtes vargjet e një këngë. Dëgjoni me vëmendje skuadra e dytë. Kur këndoje, ligjëroje, sa një mi bilbila, rritej mali, bushej fusha, plot me trëndafila. I dedikohet Vaçezelës, Tefta Tashkos, apo Marie Krajës? Si pas kryetares grupit tonë e randës, është Tefta, dedikuar Tefta Tashkos. Është vërtet, është kënduar nga Vaçezela, dedikuar Tefta Tashkos. Unë taj përsërisë është dhe njëherë vargjet? Vargjet pa tjetër. Kur këndoje? Kur këndoje, ligjëroje, sa një mi bilbila, dridhej mali, bushej fusha, o me të rënda fila. Faleminderit e randa. Pyetja radhës për skuadrën e parë. Në këngët e saj, Vaçezela ka bashkëpunuar me penat më të njohura të letërsisë. Për sa i përket vargjeve të këngës, me cilët nga këta autor nuk ka bashkëpunuar në këngët e saj? Dritëro Agolli, Ismail Kadare, Fatos Arapi, Rushdi Pulaha, apo Juliana Jorganxhi. Tjera shumë e heshtur sonte. O me Dritërojnë, o me Kadaren. Një nga dyja s'ka bashkëpunuar. Erik? Eriku? Me njëri nga këta nuk ka bashkëpunuar. Me cili nga këta nuk ka bashkëpunuar? Ok, po... Më po thëmë që ka bashkëpunuar me gjithë. Bravo, Erik! Në fakt, ka bashkëpunuar me të gjithë këto emra dhe ka fituar me të 5 çmimet para. Pyetja për skuadrën e dytë. Këngë të dedikuara për kë nuk ka kënduar Vaçezela. Këngë për nënën, këngë për gjyshen, këngë për babain, këngë për fëmijën, apo këngë për fëshinjen? Unë për babain. Babain, po edhe unë të dyja, unë dhe Marcel. Ne jemi për babain. Sikur s'ka në një këngë për babain. Nuk më vjen në mendje një këngë. Është e vërtet. S'ka për babain. Pyetja e saktë është nuk ka as një këngë dedikuar babain. Mirë, tituj të këngëve ndërkohë janë Nënave Shqiptare, Gjyshes, Fëmija i Parë dhe Fëshinja. Qëndrojmë te këto këngë dhe ftojmë tu Erandën, Eja Eranda, sepse është momenti i këngës Gjyshes, një kompozim i Agim Krajkës me vargje nga Haxhirama. Është një natë e veçantë kjo e sotmja. Unë do doja që këtë natë ja dedikoja gjyshit tim, i cili sot është kthyer në një ëngjël dhe më sheh dhe më mbron nga larg, Eranda Libohova.
sot një kang, po këndoj veç për ty, o gjyshja ime, e ti mirë dhe se haroj, të shkaktova shumë të rëzime, këngën time ta kushtoj, e të falun të kërkoj, për shumë faje e gapime, ne të pa gjumë edhe mundime, ti u zbardh dhe gjyshja ime. Por se vrullin do të sendar. Randa Libohova me këngën e gjyshes, me një interpretim fantastik, faleminderit Randa. Tani është momenti të ftojmë një tjetër artist, një këngëtar të cilin e lidh qyteti dhe origjina e Vaçes, Erik Lloshi. Eriku në fakt ka lindur në qytetin e Lushnjës, natyrisht që ti dhe Vaçja keni një diferencë prej tre brezash, por ka një fakt që familjarët e tu kanë banuar në një shtëpi përballë shtëpisë së Vaçes. Jo vetëm kjo, por ka edhe një fakt tjetër që gjyshja ime bashkë me mamën e Vaçes kanë qenë shumë i kesha. Këtë histori do më thënë e kam marrë nga prindit e mi. Normalisht jam rritur në rrugicat ku është rritur dhe Vaçja. Vaçja ka ikur 15 vjeç kanë Lushnja, gjithashtu dhe unë kam ikur 15 vjeç, e ka lindur në prill, gjithashtu dhe unë kam lindur në prill. Kemi marrë dorë rrugicat e para në kryeteatrin e Lushnjës, që ka, sot ka jemi Vaçja Zela, aty i ka marrë dhe unë. Dhe tani do të ndjekim një tjetër sukses të Vaçes, këngë e festivalit të tretë të këngës, Djaloshi dhe Shiu, me muzikë nga Agim Krajka dhe tekst të Haxhi Rama, këndon Erik Lloshi. Faleminderit. Në pëmë gjethi, tani më nuk ka, por amale mbuloj për sëri e ndonë se shiu pik pik nis me ra qyteti Thank you.
gëzim. Ja si u pik, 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 tjene nuk do kene papushim. Ja ora tik, tak, tik, tak, shkone dhe ani prem në padurim. Ose ma tak, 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 pse do shti boreme ka si di. Dhe do djelosi që për për të shim, me ante me gëzim. Vite si, por e se vitere asfalt. Dërshu dim, asë me dhe nuk e kishte hal. Tu i menu, se si e dhe janë si e di. Student e shë bukë për praktik, dhe e parti fabrik. Sa fundi, ja, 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 o duke djali e dalon. Po tani si, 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 të shkedon tu e do fillon. Po falë për unë, unë, ty, ty të duhe fjallet të në tashkëndon. Kam edhe një fjallë, o bedem si se hap. Je përshim, ta shka ty nuk kemi friga s'pa. Dhe shënëm, jemi tjetër apër ty shikur. E në dorën bëjmë brella na, ose shi u ka pësur. Së fundi, ja, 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 o duke djali e në lërë. Po tani si, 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 do shkete duhe da filloj. Me faktër o në ty, ty të duhe fjallë të dita shumëtoj. Një super atmosferë me djaloshët e shiu nga Erik Loshi. Tani kemi një tjetër falenderim të dashur miq të Këngëmoj për Ferra Company, me një produkt 100% italian si Orizi King. Kuzhina dhe gatimet tuaja marrin ngjyrat e spektaklit, aromën e natyrës së virgjër, cilësinë më të lartë të ushqimit bio, sepse Orizi King, ashtu siç ka emrin, është një produkt kushia mbretërore, vjen shumë thjesht në tavolinën tuaj. Pas një hapësire publicitare rikthehemi këtu në studion e Këngëmoj. Rikthehemi përsëri së bashku me ju admirues të muzikës së mirë, të muzikës së mirëfillt shqiptare, në një shoqëri artistësh shumë të suksesshëm me emra të mëdhenj të këngëson, dhe unë jam këtu në skenë me një prej këtyre artistëve, Mera Rusin. Si je? Mirë shumë. Ti si ndihesh që je sërish këtu sonte? Në fakt ndihem shumë e nderuar që jam në një natë tribu për të madhen Vaçezela. Sonte do të sjell dy këngë nga repertori i saj. Por i pari është, kënga e parë është Kur jam pranë teje. Kur jam pranë teje është një kompozim i Nexhmedin Dokos me vargje nga Dionis Bubani dhe sjell Era Rusi. Faleminderit. Skena për ty. Ti dashur pranë po të ndjej. Askush për mua nuk është më i mirë, më beso. Unë jam me lumtur se ti punon me mua dhe më do. Kur jam pranë teje, në qojë në mra dhe kujtime. Kur jam pranë teje, këndo për e për zemra ime. Si uj që buron, këtë gëzim këndon. Sepse ti e gëzim hajë. Kur jam pranë teje, këndo për e për
dashur me gjithë shpirt më do. Dhe jam krenare se emri të qohet sot kudo. Me lumturin që gjetëm bashkë gjithë mune në mësim. Dhe dashurin që forca tona gjithë më naj përtrim. Faleminderit Era, të ftoj të ulur sepse tani do të kemi vazhdimin e quizit. 1-2. Mirë, filloj me skuadrën e dytë këtë herë. Vaçezela ka interpretuar mjaft këngë të Agim Krajkës. Ndër këngët e mposhtme, me cilën prej tyre, kompozuar nga Agim Krajka, nuk e ka kënduar Vaçezela? Lemza, Ylli Partizan, Ne jemi tre, apo Djaloshi dhe Shiu? Jo, ne jemi tre ndoshta. Është e vërtet. A, ne jemi tre. Është sakt, po. Ne jemi tre është një këngë që nuk është kënduar nga Vaçezela, kompozuar nga Agim Krajka. Mirë, pyetja për skuadrën një. Në cilin vit ka qenë pjesëmarrja e fundit e Vaçezelës në festival? 1980, 1982, 84 apo 86? Ti kthehem memorjes, ndoshta 80-ta. E sakt, në moshën 20 vjeçare, Vaçezela është shkëputur nga festivali. Bravo. Pyetja e radhës për skuadrën e dytë. Vaçezela mbaroi shkollën e mesme artistike Jordan Misja, gjimnazin Qemal Stafa, apo gjimnazin e Lushnjës? Ka mbaruar gjimnazin Qemal Stafa, sepse aty ka mbaruar dhe unë. Dhe, jo, ka mbaruar, sepse e kam parë në festat e gjimnazit, në përvjetoret, e kam parë në stendat e shkollës. Okej, okay, përgjigje sakt. Vaçezela ka kënduar shumë këngë dedikuar Atdheut, Shqipërisë. Cilën prej tyre nuk e ka kënduar Vaçezela? Këngët e vendit tim, E dua vendin tim, Për ty Atdhe, O vendi im, O vendi im, apo Moje bukura arbëri? Apo Për ty Atdhe. Po më duket se mirë ishe, Ojra. O vendim, pra mi, po i qëndroj për pjesë parë. Përgjigja e saktë është o vendim. E mbyllëm dhe këtë rang kuici, me që jemi të këngët kushtuar Atdheut, është momenti të dëgjojmë një këngë hit, Këngët e vendit tim. Një kompozim nga Tonin Rota, sonte e sjell Manjola Nalbani. Këngë të pastrat vetë
të këndoj. O këngë tonë ata krinore, si një trëmpet, leroni ju gjithë më. O kojë jona, o dita jona, ke hovin tonë, ke tjerë së tonë, ti zemrat ke. O kojë jona, o dita jona, ke hovin tonë, ke tjerë së tonë, ti zemrat ke. O këngë tona, o këngë rinore, në qokë se tona, ju do bleroni. Një interpretim fantastik nga Manjura Nalbani, mirë se vjen në Këngëmoj. Mirë se ju si gjej. Si ndihesh tu mes nesh? Hera e parë, shumë mirë ndihem, sidomos më pëlqen fakti që vi në natën dedikuar artistes që unë kam adhuruar më së shumti që fëmijë dhe e kam pasur edhe le të themi një figurë të mbar, sepse ishte edhe kryetaria Juris kur unë kam marrë çmimin e parë në festival. Dhe më vjen mirë që të njëjtin adhurim që kam pasur e vogël, edhe sot kur hy në YouTube edhe dëgjoj këngët edhe zërin e saj, kuptoj se pse ajo është aq e madhe dhe ka atë figurë edhe është ai emër i papërsëritshëm në zemrat tona. Dhe më vjen mirë që ashtu sikurse edhe kolegët e tu të tjerë dhe ti ruan një kujtim shumë të bukur nga Vaçja. Faleminderit Manjola, të ftoj të ulesh. Do të vi përsëri Irma Libohova, e cila gjithashtu sjell një nga këngët më të ndjera dhe emocionuese, e cila i dedikohet gjithë nënave shqiptare. Kompozimi i Nikola Zorashit, vjen Irma Libohova. Skena për ty, Irma. Nënave shqiptare, dashuni që s'nje kufi. Nëna bujare jetën gëzimin, ne të kjo e gjejmë pre një u shëndjem. Ju jeni si një vla kur pu you break me.
kam po dashmi që s'nje kufi. Në në bujare jetës gzimin, ne te kju e gjem pra një shëndje. Ishte Irma Libohova me këngën kushtuar nënave shqiptare. Faleminderit Irma. Kemi një tjetër mesazh të rëndësishëm për ju miq të programit ton dhe në mënyrë të veçantë për zonjat dhe zonjushat shtëpiake apo jo. Kush nga ne nuk do që veshjet e preferuara, sidomos ato që i kemi blerë dhe shtrejnë, t'i përdorim sa më gjatë. Cila është zgjidhja? Me detergjentin ABC Color është e mundur që pas larjes veshjet duken si të reja. Përveç kësaj, i japin rrobës një butësi dhe aromë fantastike. Ndërsa duke përdorur ABC për të zeza, rrobat e zeza edhe pas 20 larjesh nuk e humbasin ngjyrën. Fal detergjentit të lëngshëm ABC, ngjyrat janë aq të gjalla dhe efektiviteti i tij është deri 97% kundër njollave. Do të rikthehemi pas pak në këngëmoj. Ne rikthehemi këtu në studion e Vision Plus me shumë duar trokitje dhe rikthehet në skenë siç e shikoni Marcela Çibukaj me këngën Moje Bukura Arbëri kompozuar nga Avni Mula. Dhe meqense jemi tek këngët e Avni Mulës, kishim pak më parë dhe Varcën e Lumturisë, një tjetër krijim i tij. Këtë këngë ne mund t'i quajmë dhe si një homazh për artistin Avni Mula që u nda nga jeta vitin e kaluar dhe pse jo, në spektaklin Këngëmoj mund të kemi një natë të plot dedikuar këtij autori. Skena për Marcela Çibukaj.
Faleminderit për këtë interpretim, Marcela. Mirë. Tani do të ftojmë në skenë një tjetër artist, Erik Loshi. Vjen tani Eriku me një tjetër muzik nga Mark Kaftalli me tekst të Beti Muço, kënduar në festivalin e 15 të këngës për herë me këngë. Erik Loshi. Sërish Erik, të ftoj të ulër, sepse tani është momenti për raundin e 3 të kuicit. Jemi gati. Pyetja për skuadrën numër 2. Kurvaçja këndoi këngën Sot jam 20 vjeç, e Lazar Morckës. Ka qen 20 vjeç, 24 apo 28 vjeç? Tashi ne nuk e dim, po 24 po themi 30 apo 24. Po. Pyetja, përgjigja e saktë është 24 vjeç. Wow! Në festivalin e tret në vitin 64. Urime. Pyetja për skuadrën e parë. Ka kënduar muzikë të lehtë, muzikë të huaj dhe muzikë popullore. Sipas rrëfimeve të vajzës së saj, këngët e para që ka mësuar Vaçja kanë qenë këngë të huaja. Vëmendje. Ajo ka mësuar së pari këngë italiane, spanjolle apo amerikane? Spanjolle. Esperanza. Nuk flet skuadra. Kam përshtypje që ka kënduar këngën Esperanza. Esperanza. Përgjigja është saktë, që më vonë hadi një version latin. Ka kënduar këngët spanjolle të filmave meksikan. Urime. Po që keni goxha të ashurnuar.
Kemi pyetjen për skuadrën tuaj, numër 2. Vaçezela u diplomua për aktore në degën e dramës, për kanto në Akademinë e Arteve, apo për piano? Për dramë, në dramë. Është sakt. Dhe nuk ka luajtur kur as në film, as në teatr. Pyetja për skuadrën e parë. Në këtë këngë ku është fjala nat, cilën prej tyre nuk e ka kënduar Vaçezela? Natën vonë, mes nat, apo hën e netëve të vona? Hën e netëve të vona, po. Hën e netëve të vona. Dhe me që nëse jemi te këto këngë, toj Mera Rusin me këngën mes nat me tekst të Fatos Arapit dhe muzikë të Shpëtim Kushtës. Era Rusi. Trokitje shkon për Era Rusin, faleminderit Era. Do donim të mbyllnim sonte të këtë mbrëmje me një këngë të gëzueshme, një këngë hit që kur është kënduar në festival ka patur një duartrokitje të gjatë
dhe Brohorima në sallë. Lemza e sjellë Randa Libohova. Kështu të mbrëmje Randa me Lenza, me një interpretim fantastik. Dua të ftoj të gjithë artistët këtu në skenë, Aleksandër Gjoka, Marcela Cibukaj, Orgesa Zaimi, Era Rusi, Erik Loshi, Manjuran Albani dhe Irma Libohova. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë natë tribut dedikuar të madhes Vaçezela. Me qënë se ime të gjithë këtu në skenë, dua një përgatitje shumë të fort për orkestrën e këngëmojnë dhe në krye Altin Lakaj. I themi natën e mirë publikut, faleminderit të gjithëve që na ndoqët dhe takohemi çdo të martë. Ju e dini tashmë. Natën e mirë.